Para pak ditësh konkurrentja e Big Brother VIPASH-së Roza Lati ka hapur zemrën me disa prej banorëve të tjerë, teksa ka rrëfyer për herë të parë një ngjarje trisht tetës së saj. Disa vite më parë Roza ka abortuar një fëmijë dhe kjo gjë ka ndodhur pa dëshirën e ish-partnerit të saj. Ditën e sotme ajo ka folur për djalin me të cilin mbeti shtatzënë, duke konsideruar atë si një djalë me gjithë të mirat, por në të njëjtën kohë duke e quajtur egoist dhe jo baba për një familje. Djali me të cilin pata shtatzënin është alamet djali, me gjithë të mirat, shumë inteligjent, shumë i pasur, të bëj një fëmijë me atë siguroi jetën, me atë pensionin mujor. Shumë i shkatët por shumë i hallakatur, karakter egoist, jo baba për familje, e kam vetë në dorën jetën time, e zgjedh vetë çfarë do të bëj, nuk i bindem askujt për të zgjedhur për jetën time, dhe kur mora vendimin e abortit as nuk pyeta njerëj, e bëra me veten time, ka thënë Roza. Ndërkohë moderatorja Roza Lati ka rrëfyer për herë të parë se ka abortuar një fëmijë me ish-partnerin e saj. E kam dëgjuar rrahjet e zemrës dhe aty un jam thyer. Kur kam shkuar në shtëpi kam marr vendimin, prandaj e them që nuk e lë veten të vuaj. Bëra një analizë të ardhmes time dhe thosha që nuk është momenti. Momentin që të vendosa ndërpresa ty kam rrahur vetëm me grushta. Kam kaluar një vit shumë të vështirë, prandaj jam këtu. Partneri e donte, po se pyesun atë për krijesën dhe fëmijën tim, tregoi Roza. Menjëherë pas kësaj deklarate në Big Brother VIPASH-së, të shumta ishin komentet negative për moderatoren, ku nuk ka munguar as ofendimet dhe kryqëzimet në rrjet. Rreth këtyre komenteve ka reaguar ashtu për ish-banori e Big Brother VIPASH-së, Mikela Pupa, e cila tha se të sjellësh në jetë një fëmijë është përgjegjësi shumë e madhe, sepse duhet t'i japësh atij familjen dhe dashurinë që të ka munguar ty, ndërsa shtoi se sfida më e madhe në jetë është të gjesh babain apo mamën e duhur për fëmijët e tu.